Për shëndetje në dashur, me ju sot do t'jem unë mësimënësi Besar Dragusha. Në vazhdem do të prezentojmë një njësi mësimore nga lënda e geografisë klasa 7. Njësia mësimore titullohet Kontinenti Evropës, pozita geografike dhe kufit e saj me kontinentet e tjera. Si rezultat i të nëzënit të lëndës, është përcakton në hartë kufit e Evropës dhe të e rolin e rullin e pozitës e saj, evideton malsinë, dhe koordinatat gjeografike të Evropës. Pozita gjeografike e Evropës. Kontinenti i Evropës ka pozitë të përshtatshme gjeografike, pasi shtrihet kryesisht në brezin e mesëm të hemisferës veriore. Brez në të cilën bëhet ndryrimi ritmik i stinëve të vitit, gjë që mundson që të ketë kushte të mira për jetë dhe punë. Në përjashtim të pjesës veriore të gadishullit skandinav dhe pjesës veriore të Rusis, e cila shtrijet në brezin e ftoft polar. Evropa shtrijet në qendër të botës, përkatsisht në mes të kontinenteve të mla, se si që janë Azia, Afrika dhe nga Amerika e ndon oceani Atlantik. Evropa, së bashku me Azinë dhe Afriken, i takon botës së vjetër pozita e mirë gjeografike i monson Evropës dalje në oceanin Atlantik dhe në detin me zdhe. Falë ngushticës së Gjibraltarit dhe kanalit të Suezit zhvilluot komunikacioni mëj madhë detar në botë. Evropa i afruot Afrikes për mes ngushticës së Gjibraltarit që është 14 km e gjerë, si dhe përmes ishullit të Sicilis që është lartë teritorit të Afrikës për 140 kilometra. Lidhjen me azin e bën përmes kanalit të Suezit, pastaj përmes ngushticës e Bosforit dardaneleve, si dhe përmes pjesës toksore përgjatë malet oral, gjë që i mundëson Evropës të ketë pozitë qëndërore geografike në nivel botërorë. Malsia dhe kufit e Evropës. Kontinenti Evropës rënditet në vendin e gjasht për nga Malsia, pas Azis, Afrikës, Amerikës Veriore, Amerikës Jugore dhe Antarktides që gjindet të poli jugët, Evropa është më e madhe për nga si vetëm se Australia. Kontinenti Evropës ka një si përfaqje prej 10.5 milion kilometra katrorë është e treta për nga numri banorve pas kontinentit të Azis dhe Afrikës. Në të kaluarën, Evropa dhe Azia përbënin një kontinent që nëryshe u quajt me emrin Euroazi. Edhe nëse e shikojmë në hartë, Evropa në duket si një gadishull i Euroazis. Mirë po, Evropa nga Azia dalën për nga karakteristikat historike, kulturore dhe shëqërore gjë që ka diku që të jetë kontinent i veçantë. Malësia dhe kufit e Evropës. Kufit e Evropës i përcaktojn Oqeanin ngrir i Veriut në veri, Mali Ural në lindje, Mali Kaukaz dhe deti i Zi në juglindje, deti Mesdhe në jug, dhe Oqeanin Atlantik në perëndim. Gjithashtu, vlen të cekën edhe pikat ekstreme kufitare të Evropës. Në veri, kemi kepin Nordkap në shtetin e Norvegjis, 71 shkall e 21 minuta të gjërsis geografike veriore, pastaj në lindje, shtrijet, pika më ekstreme lindore është të Mali Ural, 67 shkall të gjatsis geografike lindore, në jog, në Ishullin, Litinon, në kretë, në ishullin e kretës, kemi piken më jugore, e cila shtrijet në 34 shkall e 55 minuta të gjërësis geografike vërjore, si dhe në përrendim, kepi bjarë këtë angarë në Islandë 24 shkall, 31 minuta dhe 54 sekunda të gjatësis geografike përrendimore. Në fotografi, ishohim I kepet kryesore të Evropës. Në fotografinë e pare shohim kepi Nordkapp në Norvegji, pastaj i cili është pika më verjore, pastaj kepi Bjarktangar në Islandë, pika përëndimore, Ishulli-Litinon në Kretë, pika më jugore, dhe pjesa e ma litoral kuë ndonë me Evropën me Azin, pjesa apo pika më lindore e Evropës. Detyr shtëpije. Për detyr shtëpije, kemi të si detyrë të përgjigjemi këtyre pyetjeve. Cila është pozita gjeografike e Evropës? Përcakto kufit natyror të Evropës, argumento rëndësinë që ka pozita gjeografike e Evropës dhe keni për detyrë edhe të interpretoni nëpërmjet në hartës pozitën gjeografike dhe kufit e Evropës. Kaç kishim për sot? Ju faleminderit për vëmendje.